pacë. Për çfarë duhet të kujdesemi në lidhje me tiparet dhe karakteristikat që kjo rancë i ka? Do të thotë një pronar çfarë duhet të ketë parasysh për mirëmbajtjen e vetë? Do të thosha këtë që duke qenë një racë që është mjaft atlete, normalisht do të kemi kujdes të këtë ushqyrit në muajt e parë deri në moshën 9 muajshe apo 12 muajshe që arrin edhe atë masivitetin trupor dhe duke formuar dhe forma trupore muskulare, do të thosha një kujdes. Shikoj një çik, më fal që të ndërpres, kishim një foto shumë interesante për sa i përket dashurisë dhe me racat e tjera, me macet. Prandaj më hose këmbët sa erdhi Viki këtu se un pak kam macë në shtëpi dhe e di që zakonisht ara e qeni dhe macet nuk e durojnë shumë njëra tjetrën, po që nga e vërtet kjo. Si racë me që përmendë macet, si racë është e përgatitur për dy luftime, domethënë u krijua për të pasur një agresivitet ndaj kafshëve të tjera dhe normalisht agresivitetin tek ato kafshë. Dhe me që përmendë macet, do të thosha që janë specjet e para që mund të luftohen nga kjo racë. Do më thënë, agresivitetin më të madhë e shprejnë tek macja. Ose tek mund të thosha specjet të përmasave të tila, janë të shkathët, si që është macja. Do më thënë, do të thosha këtë që si racë është e prodhuar, ose është e ardhur, është e krijuar, vetëm për të përdorur agresivitetin e tyre ndaj kafshëve të tjera. Pra, përdoret për dy luftime, përdoret për, si të thua, ndeshje të ndryshme, por ndeshje në të cilat janë të kontroluara dhe të mjaft pa apsuara ose pa lejuar që të bëhet dëm në secilën nga kafshët. Tani, kur flasim për ndeshjen, sigurisht janë të kontroluara, se unë kam dëgjuar shumë që ekzistojnë edhe baste për luftimet ose për ndeshjet me qenë, ose për garat me qenë, kështu që personat që e njohin mirë këtë punë, e dinë se për çfarë po flasim. Është logjike, sepse normalisht... Nuk ka vetëm baste për ndeshje futbolli, po, duke qenë një qenë me... do të thosha me një truf masiv dhe muskular, përdoret ashtu si që u tha dhe të inserti për shumë lëshmëri sportesh të ndryshme, do më thënë qoftë për tërheqje, qoftë për not, qoftë për shpëtime, do më thënë përdoret shpesh edhe nga policia apo nga zjarë fiksia për shpëtimin e njerëzve në rënje zjarri, shpëtimin e njerëzve në mbytje, është qenë mjafti përdoru qoftë edhe në antidrogë. Po. Në fakt, shoh që kemi dhe një foto, do dalë tani në ekran, përsa i përket dhe vlerave, le të themi që ka kjo racë, është presidenti Wilson, i cili i ka dhënë çmim në luftën pas luftës dytë botërore, me sa duket ka kontribuar shumë kjo racë për shpëtimin, për të Staki, quhet qeni, ka kontribuar për shpëtimin e shumë jetëve, me sa duhet. Bravo, është... Dhe ka dhe vlera. Është një qen që qenë moshën 4-5 muajshe duke filluar, duke i dhenë një të mësuarit dhe atë që themi të stërvitje në vetë për arsyen për çfarë do, është nga qenë që nga racat që hynë në zgjuarësi të lartë, dhe më thënë ka nivel të lartë zgjuarësie, dhe mund të mësoj shumë letë gjera nga më të ndryshme të cilat edhe neve, çfarë mund t'i kërkojmë kësaj race, në kuptimin që i përshtatet çdo lloj objektivi që mund të kërkoj pronari vetë për ta mësuar. Përsa i përket të kushteve, është një qen që normalisht mund të ketë nevojë, besoj, edhe për ambient më të madh, apo mund të mbahet në apartament. Si racë hyn tek ushqimin për gjithë ato. Si racë hyn tek racat e mesme, do të thosha, domethënë duke qenë që arrin maksimumi deri në 35 kg, është një nga racat me trup të mesëm dhe do të thosha këtë që i përshtatet shumë mirë dhe një ambienti të vogël, duke pasur parasysh që çdo kush apo çdo individ apo çdo qen, çdo racë kërkon atë ambientin e vet të përshtatshëm për folezën e tij. Mund të jetojë shumë bukur dhe i përshtatet shumë mirë dhe familjes, duke pasur parasysh qoftë inteligjencën, qoftë edhe mënyrën se si mund të përshtatet çdo ambienti kjo si racë. Do të thosha këtë që... Ka nevojë, besoj, dhe për shëtitje, për ecje, për... Normalisht është qenë që është sportiv. Dhe duke qenë sportiv, dhe që të harri, që në momentet që e merë pronari, kërkon një stërvitje mjaftë mirë për të arritur edhe atë masën trupore në të cilën neve duam të arrim, sepse karakteristikat e ti dhe për të na bërë paksa
më, si të thuash, të denjë për balë ti, apo për balë miqve tanë, duhet që karakteristikat e ti t'jenë të plota, qoftë për muskulin, mm-hmm. qoftë për formën trupore. Dhe të gjitha këto arrijën në përmjet të ushqyerit të mirë dhe mirë mbajtjes apo stërvitjes që mund t'i japim. Mm-hmm. Si po përsa i përket ushqimit, higjienës, vaksinimit, do të thonë janë gjëra të tjera. Normalisht janë të gjitha, do të thosha, janë të gjitha ashtu siç janë për çdo kënd rac, por do të përmendja e vetmja gjë në qoftë te kjo rac dikush e përdor ose e ka për deshje të ndryshme, unë do të thosha që njëra prej vaksinave që shtesë që mund të bëhet është edhe ajo e tetanozit që mm-hmm. tek shumë lëshmëri racash nuk përdoret. Mm-hmm. Duke pasur parasysh që mund të ketë dëmtime të ndryshme, uh-huh. që të mos kemi infeksione në plagë të ndryshme, e bëhet shtesë në vit, njëherë në vit, do më thënë mm-hmm. edhe vaksina e tetanozit. Përsa i përket ushqimit? Në të ushqyer normalisht është përsëri ashtu siç tham, do të them në të gjitha racat duhet të jetë i kontrolluar, unë siç e kam përmendur. Sipas moshës apo jo? Unë kam përmendur që gjithmonë janë ato më të përshtatshme të racave mm-hmm. të ushqimeve të koncentruara. Që janë të gatshme, bravo, dhe mm-hmm. duke pasur një nivel të lartë proteinik, arrijet edhe ajo çka do duam neve që të arrim si racë. Mm-hmm. Do të përmendja, përveç të mirave të kjo racë, do të përmendja edhe disa delikatese, bravo, të, mm-hmm. të kësaj racë, të cilat duhet të ketë në parasysh edhe vetë pronarët. Një nga problemet që mund të shfaqet shumë herët është problemi e tek gjuri, ta përmend të tillë, te këmbët e pasme mund të mm-hmm. na shfaqë dhimbje të ndryshme, duke qenë dhe një qen që është mjaft sportiv, mm-hmm. mund ta shfaqë shumë herët këtë problem. Në raste të tilla duhet komunikuar më një herë me doktorin veterinar për të ndërhyrë që të mos kaloj pasandaj problemi në kronik. Mm-hmm. Në tjetër problemi i kësaj race që mund ta quaj edhe këtë e shpesh del që është e trashëgueshme është problemet me lëkurën, është lloj i problemit demodekoza, shpesh mm-hmm. këto e marrin qoftë në gjak, qoftë edhe nga nëna dhe mm-hmm. ka ndodhur shumë shpesh edhe ke klinika ime më vin klysht e vegjël të cilat shfaqen me pulla në përqime të mm-hmm. që i mungon në lëkurë, që i mungon qimje. Ajo është një problem lëkure në të cilën duhet të ketë kujdes dhe vetë pronari, mm-hmm. sepse mund të kaloj tek neve nga qeni. Mund të transmetohet tek padroni. Prandaj, pres duhet lënë pas dorë. Nuk duhet lënë dhe në momentin që më të parë duhet të mm-hmm. diskutohet me pronarin për ta diskutuar dhe ta trajtuar, për ta trajtuar pasandaj. Mm-hmm. Tjetër problem që mund të ndodhi, Viki ka gjetur një pozicion që i pëlqen, kjo tregon edhe atë qetësinë e tyre që uh-huh. duan pranë pronarit. Do të përmendja problemet e lindura të miokardit apo të zemrës, ta përmend të tillë. Janë problemet të cilat mund të jenë të lindura, mund të jenë të trashëgueshme. Edhe kjo është një delikatesë ta quaj të tillë tek kjo racë. Sa shkon në jetësia e kësaj race mesatarisht? Mesatarisht, në qoftë se trajtohet mirë dhe mbas. Mesatarisht kap 12 deri në 14 vjeç mund të shkojë si racë, megjithatë si pitbull është gjendur edhe 16 vjeç. Kjo do të thotë që mënyra varet në radhë parë nga mënyra se si e trajtojmë, në radhë të dytë varet edhe nga vetë individi. Megjithatë mesatarisht shkojnë 12 deri në 14 vjeç. Përsa i përket tipareve dalluse, do të thonë gjinia maskullore femërore janë pak a shumë të njëjta. Normalisht diferenca e tipareve është e tillë, do të thonë unë do të përmendja këtë që normalisht një femër ka një trup më delikat, ta quaj të tillë, më të ulët, por gjatësia e trupit të saj në krahasim me lartësinë është më e madhe. Ndërsa pra më e dukshme bie është eleganca në gjatësi. Ndërsa tek mashkulli do të shohim një gjoks të thellë, një muskulatur mjaft të zhvilluar, një ndërsa për sa i përket formës së kokës dhe për masat të kokës. Ja, për shembull në këtë foto kemi një mashkull? Po, është një mashkull, duket shumë qartë që masa muskulare e tij është mjaft e zhvilluar. Normalisht edhe ajo që themi forma trupore është më mbledhur, është më muskulare dhe më e tonifikuar, le të themi. Ndërsa tek femrat normalisht nuk
kemi karakteristika të tilla, mund të harrien vetëm nëse pronari do të përmendet. Po, kjo është femër. Po, po, kjo duket që është femër. Normalisht edhe tek kjo, edhe tek ky individ shfaqen mirë format muskulare. Megjithatë, qoftë femra, qoftë edhe mashkulli, do të thosha këtë që nëse duam të arrijmë një masë muskulare të zhvilluar, çdo kush e harrin nëpërmjet një stërvitje të mjaftueshme. Na ikën minutat, folëm për gjëra shumë të këndshme, folëm për këtë ratë, që ndoshta ju keni mësuar shumë të reja që edhe nuk i dini, të shpresoj që t'ju kemë vlejtur, edhe ti e një shtysë që, pse jo, pitbullit i jetë një nga shokut tuaj dhe kafshët e shoqërimit më të mira që keni. Doktor, unë t'falenderoj, duroj punë të mbarë dhe ju pres me një kafsh tjetër herën tjetër në vilën tonë. Falenderit. Falenderit dhe juve. Miqtë mi dhe unë ju falenderoj për vëmendjen, shpresoj t'jeni kënaqur, t'jeni ndjerë mirë dhe të keni kaluar momente relaksi këtu në shoqërinë e kësaj bisede. Tani do shkëputemi për edicionin informativ të radhës dhe më pas qëndroni përsëri në shoqërinë e vilës 24 sepse presim të tjerë të ftuar në shtëpinë tonë. U qa buku që këndej të ullë? Vajti mire. U qa buku që këndej të ullë më? La, la, la. Kë magnetin brënda. Falem dhe e doktor. Oh, zi u mund tha. Por shumë e goja. Kjo dhe ftota dhe bëndë të të keshën. Të hapet goja. Dhe dhe pëse se përmënda e të. Kë?